She's the one, nuk është veç kënga e Ledrit edhe Florit, një pjesë prej këngës Beautiful, po She's the one edhe slogani i këtij paketimi shumë të lezetshëm në formë zemrës pikrisht për ditën e të dashuruarve, një prej dhuratave më adekuate që mundeni me i bo të dashurës suaj në këtë rast, njëjtë si i bërë edhe unë mysafirëve të mi edhe mimozës, por edhe vajzës të tyre. Ndërsa, shut njëjtë do të bëj edhe me mysafirët e tjerë, pas pak minutash në studio do të kemi ekskluzive një premier të videoklipit, do tjetë një mysafire shumë e dashur për neve, ndërsa kush është, do ta kuptojmë vetëm pasi që të shohim storien që na flet për aktualitetet. DJ Blunt Daryl Nia ka thënë shumë çka në këtë intervistë. Po ashtu për herë të parë kanë dhënë një mendim të sinqertë rreth këngëve që realizohen kohëve të fundit e që sipas tyre janë kot. E doni dhe i liri, këta janë emrat e vërtetë të artistëve tashmë me 20 vite karrierë në skenën muzikore. DJ Blunt dhe Daryl Nia për kaq vite i kanë rezistuar kohës dhe ende vazhdojnë prodhojnë këngë e hite për publikun shqiptar. Projektet e tyre gjithmonë kanë qenë të dalluara prej të tjerëve. Ata i karakterizojnë realiteti që e potencojnë shumë shpesh në përkëngë, duke dashur të mos bëjnë këngë imagjinare si që quajnë ata. Unik në stilin në këngë, por edhe mjaft modest. A janë këto virtytet që i mbajtën akoma gjallë në treg. Po nështë që kjo që pëthudet e është mos modestia, është thjesht shoqënia, nuk ka diçka kështu, nuk ka interes këtu ma shumë. Edhe ajo sene tjera vetë rrjedhin, dhe me thonë puna, muzika, ato vetë kanë rrjedhin a për shtatë njëjtën botë muzikës, edhe deri shtash nga ka funksionu mirë, edhe normal që i kemi rezistu kohës shumë herë, edhe hala sot 2017 në top form jena. Ne jemi dëshmitar të shumë prej bashkimeve ndarjeve të grupeve muzikore. Blonti dhe Daryl Nia, edhe pse kanë kaluar sfida të ndryshme, sot janë sërish bashk dhe me një gjuhë të mirë bashkëpunimi. Normal, ndodhë në erë ka, kena vesë të këshia, pa marrë parasysh, ndodhë në raste kështu, po s'përdi shtash momentalisht po mbje mene vesë, që shumë kujtojtë, po përgjithësi normal. Edhe na kena vese, probleme, dhe me thonë, ose me kongë, ose të punu. Si me tekse, si me kongë. Po, normal, me krejt. Probleme tona. Normal që edhe shumë herë dhe na përla, dhe kena, normal, nështë edhe s'kena full një dita. Ku e di, ndodhin këtu sene, normal, që 20 vjetë punojmë, dhe njifemi, që ndodhin këtu sene, po, për ndryshe kejtë është në rejdo. Kënga e tyre e fundit me titullin Suzi është një ide që ka ardhur spontanisht dhe nuk ka të bëjë me ndonjë personazh të veçantë. Ideja e Suzit ka ardhur se jo që bëhet fjalë për Suzin ose një person këngë, po thjesht është një pjesë e vogël ku përmenet emrin e ka Suzja e mu Manguli. Edhe na ka dhënë që pjesë shumë interesante dhe veçantë me marrë me përdor çat emën si tekst këngës. Këtë tjerë mundohen normal, mundohen me bëhe për shambull refrenin e marrin si titull të këngës. Po na mundohen me marrë një pjesë që na ka pëlqy si Suzi. Njëjtë ka qenë edhe me Rambon. Nuk është që është bo kënga për Rambo, po është në klub thirin Rambo, që vjen na kemi qenë Rambo në klub kur hina, edhe ma ka dohë interesant, që është të njëjtë dhe me Suzin ka dohë. Nëse kjo këngë, apo thënë më mirë Suzi, nuk i dedikohet dikujt në veçanti, atëherë cila ka qenë tema që djemët kanë dashur të nxjerrin në pa për publikun. Paka shumë Suzi është o kap gjitha pikat, apo kupton teksti që tha dhe Blonti s'është veç për Suzin, jënë kap gjitha pikat, jënë kap edhe për reperat, jënë kap për analfabetat, repera me centa, ka shumë sene përfshien aty,
edhe është hajgare, paka shumë është edhe realiteti që ashtu, është edhe ai tipi që martohet me 20 euro, që i ka dhe me thonë me 20 euro i kryin gjitha shërbimet, që ta... Falë që më ndërë, vishë do shta me cekë që se klipi, se marrë do shta me cekë që klipi nuk ka shumë lidhe me kongën. Klipi është krejt tjetër shka, kongë është faktikisht teksti, është krejt tjetër shka. Se në klip, faktikisht e kena shti Suzin si person që martohet me djalin. A i djali i që tharili i fiton 20 euro, e qethat shokën e vetë ngushkën me të qethet, ruhet, dalin knaqën, pinë edhe në fund edhe martohet me keq të 20 euro. E morali kësaj krejtës që edhe na shqiptarët na kena qef na me pak pare knaqëm, pa punë knaqëm, kafe, sa dush, krejti bujna, me pak pare. Që është paka shumë si morali kësaj story, edhe pse s'ka lidhe me tekstin, po me qëllime kena bu që ashtu. Kjo nuk është hera e parë që DJ Blunt dhe Real Një thumbojnë në një farë mënyrë realitetin në vend, duke kujtuar kështu edhe këngën e tyre Rambo, e cila ka qenë mjaft e përfolur për tekstin që ka. Na mënu me bu tekstet pak në komike që po thu ti, po faktikisht për mas asoj është shumë realitet, si në klipe, si në tekste, është realitet, dhe na ma shumë kena qef me full si sene që në ma originale, ma realitet, si në klipe, si në kongë, jo me fantazu shumë për qysh qapotion e derdhin shampanja ose kanë miliona, na ma shumë kena qef me full realitet se na do këtë ma originale. Që kjo punë se na në fundi që të jetojna, nuk jetojna as Pariz, as te Kula i Felit, po dolëm jashtë edhe rej Tupani, edhe rej Surla, nuk rej këtu Mozarti, të 90% popullit e ngujnë, dhe me thonë ngujnë Talava, kjo është te Talava, vdo, s'ka këtë që, na shqiptarë që është jena. Na mujna badjava me lujtë shampanjën, Madame Tussauds, se qa dhju në Kullën e Felit e tjera. S'jemi në ata, s'kur s'kemi me qenë. Ka që të drejt për drejt dhe të hapur në mendimin për të tjerët, duke dashur të punojnë këngë për jetën reale që jetojmë dhe jo për shampanjat. Çka në fakt mendojnë për ata që e bëjnë këtë? Pa të qysh të është nështë na jena moti edhe pse do shta me thonë që tash nështë s'na përket neve me full, po neve bashkë na përket me full, se jena moti në s'king, kështë që artista ka shumë, kong ka shumë, po 90% jënë kong kuti janë, me artista me kong me krejt. Kështu edhe shumë hapta se thëmë këto. S'ka të në artista shumë, Lerona. I kinë në gishta i nëmra me një dori nëmra në artistat e mirë që janë. Dhe me thonë një artist që s'bën koncerte edhe matë me lajka ose me vjuza për neve nuk është artist. Ose që matë me portale për neve s'është artist. Kur s'ka një artist koncerte, edhe kur nuk bën kongë që i mesin të paktën për një kohë, atër për mu nuk është e artist. E të na këtu po dalin si këpur edhe kongë të artistat, po edhe po shihet se po janë krejt sezonal. 1 vjet, 2 vjet, 5 muj, 6 muj, 1 hit, shymën, kështu që ata që janë të mirë, ata mesin dhe kanë metë edhe dihet. Për dallim prej disa të tjerëve që sipas tyre nuk kanë koncerte, e dim se dyshja janë vazhdimisht të angazhuar dhe cilësohen si mjaft unik në prezantimet skenike që i mbajnë. Unë e du të qysh jetën me natës shumë edhe jam shumë, së qysh jam të najtë qëllë, kur hinë skenë dhe me thonë ndërën gjithë shka, e ajo është që me thonë që kena diçka tonë në speciale, normal, ka sene që edhe planifikujmë, me thonë, Club Thirin Rambo. Club Thirin Rambo, që ata dhe na jena halo nishat për club, kështu që... Në club, po, thojnë po këcen shumë, ose s'kom po që shtu diçka kur një tem. Dhe me thonë nuk ka po, ashtu diçka, na jeme vetëmi që i bojna show, dhe me thonë momentalisht show ta manë profesional. Kur jemi te koncertet dhe mbrëmjet e ndryshme muzikore, cilat janë kërkesat e Blunt dhe Real Një, ose sa mundohen t'i klasifikojnë klubet e natës. Me venet i klasifikojnë, nuk mundemi me shku edhe në çdo vend kur nuk përshtatemi, po paka shumë të nashtë që si halakoma, nuk ka këtë një vend caktuar për
aty qysh të na është një vend ku knujnë krejt, edhe ai Tallava, edhe ai, po folin Evropë të paktën. Me thonë nuk klasifikohen, po nështë në Prishtinë, Tiranë klasifikohen, po. Venet, ku ka për shembull me një vend që ka veç muzikë arktuse, si pop çavodi, edhe nuk ka Tallava. Po në Evropë janë përzime, kështu që hallakom. Për poskongve me videoklipe, dhe tani kur shumica e artistëve kanë larguar nga planet e tyre punimet për album, Blunt dhe Real paralajmërojnë lancimin e albumit me 1 qershor. Po qyre nështë është dhe vërtet që nga ana e shitjes nuk ja vlen me bo, po prap albumi është një CV e një artistit edhe për menim teme një vlen me pas albume, edhe na jemi artista që prodhojna shumë kongë. Kështu që deri stash na të unis për albumin e NR e Gjeli, që ka dalë 2002 të nas kuru konë, që tash i kemi 6 albume, i 7 po del qëtash me 1 qershor, edhe pasi që kemi shumë kongë që i kena bo, pse mos mi fut krejt me një ven, edhe me bo një album ku të metë si CV, si historie jotja është albumi, dhe mos mi lon kongë të shkepta. Po albumi, kam i pas një 18 kongë, deri 20 kongë, pre aty ka me pas kongë vjetra që nuk kanë hi në album, si për shamë gjinset, apo të binë ty taman, nëse të kujtohet, ose normal, këto kongë të reja që janë krejt. Rambo, ose Suzi, ose shto, plus kanë me dole kongë të reja që i kena bo, nuk janë publiku, plus edhe jena tu i bo, që kanë me dole me klipe në vazhdimësi. Bashkëpunime nuk ka me pas shumë, masi që kena menu prap që s'po di, nështë ta kena menu që jena në regullë mos me bo heq bashkëpunime. Se krejt po bojnë bashkëpunime, na kena bo shumë bashkëpunime dhe kena menu me ndru qëto 2 vjetë e fundit, ose edhe qitë vetë nështë ta mos me bo shumë. Ose në qitë album mos me bo heq. Po nuk e di, mundet me ndodhë me bo një bashkëpunim. Nuk djetë. Ajo që kanë në këtë album janë fokusuar më shumë janë tematikat e këngve, sepse si pas Real 1, momentalisht artistët tanë për përsërisin vetë-vetën, duke përdorur shumë herë fjallë apo tema të njëjta. Mënoj që veç punë, kur punon shumë rinë dhe qatë pikë, dhe me thonë me bo tekstet profesionale, edhe na ashtu, na kena punu shumë, edhe unë kom punu shumë me tekstet, dhe me thonë një marrë shumë, si me më shprejë, si tekstet të reja, diçka që janë nuk uni, dhe me thonë se të na ka tekstet dhe që edhe i përdorin shpesh, fjallët e njëta, ose është një njëta botë, apo dhe është një njëta të fjallë, njëta të botë, dhe me thonë 5 kongë i bëndë për shata, apo kuptën. Dhe me thonë nuk e ca ashtu, na kena qef me bo gjithmonë ndrime, menoj që puna gjithmonë sa ma shumë shkruan, sa ma shumë punën, qaj dhe me thonë të najsh përbledh gjithësësi. Just wine, dredhe trupin majt, dredhe trupin djath, Deri në lancimin e albumit në qershor, pos këngës së fundit Suzi, a do të ketë edhe ndonjë videoklip tjetër të ri. Po qysh ka me pas videoklip, jo videoklip, po videoklipe ka me pas deri për albume. Kur del albumi, prap ka me vazhdu videoklipet edhe albumi tjetër, me njerë mas një viti ka me dalë. Dhe thonë qatë shumë jena tu prodhu, sa që nuk po din as kur as qa me qitë mo, besëm. Të fokusuar vetëm në punë për ta momentalisht nuk ka as kohë të lirë, besa për Real 1 nuk kanë vend as vajzat. Ndërsa Blunt duket se po ndihet mirë në lidhjen e re që ende dëshiron ta mbajë sekrete. S'ka hobi, as kjo as unë, që tash për momente veç muzikë dhe në studio e në atë msheltë. S'kena hobi, hobi është puna. Po, hobi është puna, dhe më thash... Edhe karatën e kalon. I kom lon ketë, dhe më thonë s'ka mo fitness, tash... S'ka, ketë bajram të hongër, veç të nejtë të shkru tekste. Edhe për ato s'kena vakt. Njëherë për njëherë. Ja, unë e blunti, unë e kom femën për vete, unë jëmë në regullë. 2017 duket të jetë shumë produktive për dyshën e famshme. Mbetet të presim projekte të reja e deri atëherë ata japin këtë mesazh për publikun. Për fund, mi përshëndet këtë shikusit, fansa tonë sidomos, ata që na përkrajnë, ata që na dojnë, edhe ata që s'na dojnë i përshëndesëm, pa marrë parasysh, bënë muzikë sa ma real, këthe në realitet në t'ikni shampanja, se nuk është ajo për juve. Edhe respekt me Blunt and Real, që ka shumë.